xhamit e Bikut kanë bërë deklarime për shembull kundër flamurit, flamuri është lesk, kundër gjergjkastriotit, gjergjkastrioti nuk është, është një kërkush i hiç, kundër kulturës tonë, se kulturën ne e sollën osmanët kulturën përmes, nuk sillet kultura një popull përmes një feje. Kultura një populli është autoktone, miraveqare e ti. Feja është një besim shpirtëror, cila do fejtë qoftë. Pra ndenë, këtë kuptim, një mas e jona, që kemi... Nuk ndikon feja në kulturë? Ndikon në kulturë, por na nuk dumë që ajo të ndikojnë njërën si po dojnë ta. Se këta po dojnë me na imponu. Që kjo është imponimi, për shamu, kur detyran ty, ose edhe fëmin, edhe gjitha ta, i të regonë se islami është gjithka, edhe vetë feja islami, edhe bazamenti fejës islami, edhe predikimi kuranor, është që nuk ka këmbë, ka fejë, ka vlazër musliman. Pra ndej, na të rritum një pjesë, një masë njerëzve, që edhe kemi kry një shkollë, edhe kemi kry një fakultet, edhe gjithmonë të revoltum, gjithmonë një ditë ka arë edhe u bo tepër, u te pru. Unë vetë... Në Bibël, kur keni gjithë referenca për kombin? Masin kuron s'fole për kombin, në Bibël, po keni gjithë referencën për kombin, që ta kemi qartë dhe nanë, na iluminoni pak. Qështja është se, ata njohin vlazërin islamë, muslimane, nuk e njohin kombin si identitet. As krishterizme se nje? As krishterimi se nje? O, jo dhe, pse s'ka? Atër pse ka zhidhe krishterimi? E, tash, pse ka zhidhe krishterimi, këto dalimi. Se o për ne e zhidhja? Këto dashlimi, e, është dalimi madhë, sepse ne ishim krishterim, para 2000 vjetësh. Pagan para ty, ne? Pagani është... Tësë po këtojnë unë pagan? Multifunksionalitet, multifetar. E që do me thonë kjo? Që do me thonë ti... A po thoni po këthejmi të pakton janë i lirë, ti e përmende. Jo, po këthejmi na... Se po këthejmi na në pagan... Në një monoteizm... Kur stacioni ku... Po pra, a për këtoni... Stacioni është kur ildiret e kanë marë dëmonë krishterimin, e kanë pranu mënyrë vullnetare. Kush? Ildiret. Para se ty, Matja, para se unë i dersa edhe disa qështje. Pra ju po eshini këtë që e kini bërë, që po thoni ne disa intelektual, pra ju po eshini si një levizje iluministe intelektuale. Po, që ashtu, e sakt se po thoni. Na e mendojmë se është levizje iluministe, nuk është asë me dhunë, asë me, është vullnetare, është me bilje, njërë se cilë të drejtë. Si po bëni bashkë? Më pranu. Si e keni zetë njëri tjetërin? Gjim njëri tjetërin, na mendimin e njëri që kemi. Se bëllë ma, na nuk do të lejojmë se Biku që është i lidhë me Dynajetin Turk, edhe me presidentin e Turqis, se pëse i kjo komunitet islam në Shqipëri e kanë dërprej mardhanin me Dynajetin Turk. Për arsysh se ata dojnë patronatin këtu. Për andur jasë këta, Turqia e dojnë teritorin e vetë që ka sundu Turqia, dojnë me pas ndikimin fetar. Të mos pëji. Edhe fej, edhe përdur. Disa teza tarë se a është kjo... Edhe përdur fej. ...këndërvën Turqis, se prapë një mund të temi... Jo, nuk edhe Vatikani është kjo se andra e fez katolikë. Vatikani, tash flasim na, për dalimin të feja, unë mëjnë me boni shpjegim tjetër. Dalimin mes kësaj feje dhe kësaj feje, cila që ka nasjel dhe cila ku na qënë. Tonë e dinë nëse dojnë me mëndu pak. Mirë po, tash, qëka dhe ishtë në shumë? Shkurt ju po eshini fen islame si rezikim të shqiptarizmës, por jo njësoj... Po, për arsysh se islami ka kalun politikë. Feja, unë e që e mëndoj, feja unë e mëndoj si qashti shpirtnore. E ka kryesinë vetë, e ka gjamin, e ka kishën, i ka objektet e veta. Letë shkojnë, letë i qashtën shpirtnore të shprejhin aty, e jo në rrugve, jo në institucione që për në ndodhë. Shteti laik nuk pëmbrohet për vetë shtetit. Në më honë, gjithë kun t'i ki faltore gjamiash në qeveri, ki në FSK, ki në polit, gati gjithë kun. Në shumë misëve që se ndonë ata... A ka në Amerikë, a ka në Gjermani, a ka në Angli, a ka në Fronë, s'ka. Jo, s'ka. Zbesej që ka se ata jenë largu për i fejtë motë. Të marim edhe mendimin zotit tjezerti. A më bënë e meran pak të adit se... Nëse më lejon, me ishtu edhe dy gjëra. Na nuk kena hap, unë mendim jam, nuk është me hap frontin për me bënë përqari. Se në familje i kemi, unë familje i kam, që zdonë me mu bënë tjetër. Po është e drejtës e cilit personale, a donë mu pakzu, a zdonë. Edhe bili jam kunder propagandës. Shko një pakzu në shu, ju. Unë e di që edhe vetë se oje qëtë ashtë levizja dhe qanit. Ashtë e rëzultarizume.
Edhe aty, unë kam qenë shpesh aty. Se ton ky kompozitet publik? Ata thonë... Masi është shpirtënore, masi është private. Pse kalun këta në politik? Se këta e politizun fenë? E ju përgjigjni me mënë e thënjet. E politizun fenë, e dinë edhe ti. Nëse ty shqipon radikalizmi islamik, në gjithë si forma që shqipo operon ti, je ka i forcon këta ma shumë tash. Jo, jo, jo. Ti je ka i bon dom, me e se pavedi e këti kombi. Ju falem dëjeri të në hëgjallarve që na i hapen sy se na ishim gjumë. Këta na i hapen sytë, na thanë, hej, kini kujtës, po i falim dërëj. Duke shkuar një palë, po thoni, një skaj, ka dërëj. Se në të na i kanë hapë sytë, se ku po dojnë me na qu. E na tash jemi zhu edhe masa e popullit shumë isa zhu. Zoti Jezerci, pse ju, pra, këni këtë?